As mbledhja e kuvendit nuk e nxorri nga komuna Erdenaticin e Mitrovicës së Veriut. Por nga seanca ku e kishte fjalën kryesore, doli vet. Në fakt, kryetarin e ri sikur e detyruan asamblesët pasi nuk ja votuan një propozim që Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave të marrë në shfrytëzim një pjesë toke në veri. Ikjes së tij me përplasje dere i parapriu një debat. Këti një goxha arsyetim ju deshte edhe përbindje në asamblesteve që të miratojnë propozimin që Mitrovica Veriore të bëhet pjesë e Asociacionit të Komunave të Kosovës. Më shumë puni doli me serbët që e kritikuan pse nuk e pyeti fillimisht kuvendin për shkresën që e dërgoj në AKK. Konë vendim, më konë shkres që e komar unë si kryetari ri komunës, kom drejtu në asociacionin e kryetari asociacionit komunave. Opozitarët serbe kritikuan kryetarin edhe për, si që thanë, mos takim me qytetarët e këti komuniteti, që u mohua nga Atiç. Punoj deri natën vonë, veç me mujtë me mri, mi dhonë përgjigje edhe mi dëgju brengat e gjithë qytetarë. U akuzua dhe për drejtorët që i emroi. Ta drejtorët, jenë imponun politikë. Ati që tha se s'po bashkëpunon me kuvendin e komunës as për stimin e flamurin që do t'i bëj ky institucion. Si kërësus, si më konfirën asë të takim e kërën ministrë, se punë obligativ. Bile statuti me të cilin u thiqet komuna si pas kryesuesit u shkel kur në hyrje emri i komunës u shkrua fillimisht në Shqip. Vëtë në konë gjëtarës. Me gjitha të në mbledhjen që u vëzhgua dhe nga pushteti qëndror e misionën ndërkomtare, u miratua vendimi për ndarjen e fondeve për OJQ student e raste sociale.